drejtoritë arsimore dhe zyrat arsimore, jo vetëm që nuk kanë nevojë për shtesë punonjësish, përkundrazi, ku më shumë e ku më pak, aktualisht disponohen numra tepër punonjësish. Precedent për këtë vit përbën drejtoria arsimore rajonale qytetit Tiranë. Një muaj pas marrjes së detyrës, ministri i arsimit Lindita Nikolla publikoi abuzimet e demokratëve me arsimin dhe emërimet politike nga drejtorët deri tek mësuesit. Rreth 500 arsimtarë rezultuan të emëruar mbi normë në shkolla të ndryshme të vendit dhe kryesisht para zgjedhjeve të 23 qershorit. Sipas Nikollës, pozicioni këtyre mësuesve do të rishikohet me zgjedhjen e krerëve të rinj të drejtorive arsimore. Por kanë kaluar më shumë se 2 muaj nga fillimi i shkollës, e po kaq edhe nga marrja e detyrës së ministrave dhe reforma në arsime ende nuk ka filluar. Zgjedhjen e drejtorëve të rinj të arsimit, ministra Nikolla ja ka besuar konkursit, si pasaj një procesi pa ndikuar nga politika. Megjithatë, aplikimi për erë të parë i konkurseve po merr kohë më shumë dhe nga çpritej. Për Vision Plus, Lindita Nikolla pranon vonesat në këtë proces, por si pasaj cilësia dhe transparenca kërkon kohë. Ja vlen vonohesh për hir të një standardi. Dhe ajo që po ndodh sot është pikërisht ky fakt që ministri i arsimit ka hequr dorë që ta bëj e vetme këtë në zyrën e saj për të zgjedhur preferuarin e saj, ka vendosur ta ndaj me publikun. Të hënën e 15 nëntorit nis përzgjedhja e drejtorëve të rinj të arsimit për 12 qarqe. Finalja publike ka quajtur ministria fazën e fundit të procesit. 69 kandidatët e ndarë sipas qarqeve do të përballen jo vetëm me njëri tjetrin dhe me jurin, por dhe me bordin e prindërve, të cilët do të jenë të pranishëm në sallë. Finalja publike nis me lezhën për të vijuar ditën e martë me konkursin për drejtorin e arsimit të Tiranës dhe më pas me 10 qarqe të tjera. Javën e parë të dhjetorit parashikohet të përfundojë ky proces për të vijuar më pas me krerët e drejtorive në rrethë dhe atyre në çdo shkollë.